Një ditë pasi kryeministri Sali Berisha pranoi humbjen dhe u largua nga funksionet drejtuese të Partisë Demokratike, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë Aleksandër Arvizu ka zhvilluar takime me dy liderët politik të Somajtës, të cilët fituan zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit. Zoti Arvizu ishte fillimisht në selinë e Partisë Socialiste ku u prit nga kryetari Edi Rama. Ata kanë biseduar për më shumë se 45 minuta lidhur me zgjedhjet si dhe rotacionin politik në vend. Menjëherë pas takimit, përfaqësuesi i presidentit Obama në Shqipëri përcolli dy mesazhe të rëndësishme për qytetarët shqiptar. Zhvilluam një diskutim të mirë dhe substancial. Dy gjërat më të rëndësishme për cilat diskutuam ishin që të kemi një tranzicion të lehtë, të butë dhe të rregullt. Ndërsa arsyeja e dytë, arsyeja se pse ne ndodhemi këtu, është që të ribohojmë edhe njëherë angazhimin e fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. SBA duan të jenë partnere me Shqipërinë dhe ky është mesazhi kyç. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partnerë i Shqipërisë. Më pas zoti Arvizu i është drejtuar selisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim ku sërish zgjedhjet dhe proceset integruese të vendit kanë qenë në fokus të bashkëbisedimit me kreun e LSI-s Ilir Meta. Në komunikimin me mediat, menjëherë pas takimit, zoti Meta tha se ka garantuar ambasadorin amerikan se në fokus të qeverisë së majt do të jetë pavarësia institucioneve kushtetuese, si dhe konsensusi i gjerë politik për reformat e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Për edhe njëherë angazhimin ton për të përmbushur deri në fund gjitha detyrimet në respekt të kodit dhe të ligjit. Dhe ikosisht për të vazhduar marrëdhëniet të shumë mira dhe të ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos në drejtim të forcimit të ligjit dhe të pavarësisë së institucioneve, të një fryme të re bashkëpunimi në gjithë jetën politike, por edhe në gjithë shoqërinë tonë, për të krijuar një konsensus sa më të gjerë për përmbushjen e gjithë reformave të cilat do të përshpejtojnë integrimin evropian të Shqipërisë. Ndërkohë një ditë më parë, menjëherë pas fjalimit të dorëheqjes së kryeministrit Berisha, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës shpërndau një deklaratë për mediat ku kërkoi certifikimin e procesit zgjedhor, si dhe përgëzoi shqiptarët për pjesëmarrjen në zgjedhje.